Në Shqipëri, gratë zotrojnë vetëm 10% të fermave bujësore dhe janë drejtuese vetëm në 20% të bizneseve të tjera. Një studim i fundit tregon se punësimi i grave është i vështirë dhe i keq paguar. Një plan i ri veprimi synon të shtojë pjesëmarrjen e tyre në sipërmarrje. Korrespondenti Lirana Golli njofton nga Tirana. Gratë shqiptare në tregun e punës kanë treguar dhe paraqitje mjaft shqetësuese. Studimi i fundit i Kombeve të Bashkuara dhe Qeverisë Shqiptare mbi shtimin e sipërmarrjes së grave dori se papunësia tyre në Shqipëri është më e lartë dhe më afatgjatë se ajo e burrave. Pjesëmarrja grave në tregun e punës dhe vetëpunësimi tyre është në nivel shumë të ulët. Vëzhgimet pohojnë se gratë janë përqendruar të punojnë në sektor me prodhimtari të ulët dhe me shkallë të lartë informaliteti, sepse nuk u jepen mundësi të tjera. Currently, 65% of graduates from university are women. They cannot find productive employment. 65% të diplomuarve aktualisht nga universitetet shqiptare janë vajza dhe gra, por ato nuk gjejnë dot një punësim fitimprurës, thot David Sanders, profesor i Kombeve të Bashkuara. Maksimumi ato punojnë si punonjëse sociale në Tiranë apo si shitse në qytete të tjera, por është koha që kjo gjendje të ndryshojë, theksoi ai. Studimi dëshmoi se grat janë më pak të përfshira në industri dhe në shërbime. Kjo vjen prej përgjegjësive të tyre në punë të shtëpisë dhe angazhime familjare. Dallimet mes pagave të burrave dhe të grave janë shumë të larta. Grat që marrin kredi për biznes janë sa gjysma e numrit të burrave sepse nuk kanë të drejtën e pronës, sepse ato nuk përfaqësohen drejt për drejt në pronësinë familjare. Sepse kryesisht ne dimë të tëra që kalojnë emër të krye familjarit, ose dhe nuk kanë mundësi sepse për shkak të gjendjes ekonomike. Si vjedhore kanë të vështirë që të kenë akses në financë, pra të mund të marrin një kredi nga bankat. Dhe kjo, dhe më thënë, krijon vështirësira për hapjen e një biznesi. Vëzhgime treguan se koha që argjojnë gratë në punë të papaguara, kujdestari dhe detyra në familje është shumë e madhe se koha e burrave. Gratë kryen 85% të punës së papaguar dhe 95% të punëve në familje. Gratë detyrohen gjithashtu të ndërpresin punën edhe për shkak të fëmijëve. Punësimi në fshat është një mundësi e madhe, por në fakt vetëm 10% e fermave bujësore në Shqipëri zotrohen nga gratë, ndonse në ferma punojnë 60% e tyre. Ndodh shpeshherë që nuk janë as regjistruar as për të paguar sigurime shoqërore, pra punojnë një jetë të tërë në fshat, punojnë një jetë të tërë ferma në tokën e tyre dhe nuk kanë, kur vjen puna e pensionit, nuk kanë asnjë lloj siguracione, domethënë shëndetësore dhe sigurime shoqërore për të dalë për të marrë një pension. Edhe në sektorin jo bujësor ka një ngurim të madh gratë për të udhëhequr. Bizneset e drejtuara nga gratë përbëjnë vetëm 20% të bizneseve industriale jo bujësore në Shqipëri. 1% më e vogël punojnë me kohë të plotë dhe me të drejta dhe sigurime shoqërore. Women have received minimal access to support in high value industries. Gratë kanë hapësira minimale në drejtimin e industrive të mëdha, në shërbime dhe sektor të tjerë, thot David Sanders, përfaqësuesi i Kombeve të Bashkuara. Pjesa më e madhe grave gjenden në fundin e piramidës së pagave. Problem kryesor mbetet arsimimi i vajzave dhe grave. Kalimi nga arsimi 9-vjeçar në atë të mesëm është shumë i ulët se sa djemt. Praktikja e shkollave të mesme është shumë i lartë tek femrat. Gjithashtu në shkollat profesionale ka më pak femra. Plani kombëtar i veprimit parashikon masa lehtësuese që gratë përfshihen në biznese të vogla dhe të mesme në mënyrë që të fitojnë dinjitet dhe të rritin mirëqenien e tyre dhe të familjes. Për Zërin e Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.